Përshëndetje. Jemi sërish bashkë në një orë mësimi në lëndën e fizikës, klasa e 11. Sot do të flasim, do të zgjidhim disa ushtrime më mirëthemi dhe problema në lidhje me vetit e valve, karakteristikat e vales. Le të kujtojmë së bashku disa koncepte kryesore. Çfarë është vala? Vala në fakt është përhapja e lëkundjeve në hapësirë. Natyra e valve, valet i kemi tërthore, i kemi dhe val gjatësore. Si pas mjedisit ku përhapen, valet janë mekanike dhe elektromagnetike. Amplituda e valës që e zhvendosja maksimale e pikave të mjedisit në lidhje me pozicionin e ekuilibrit të tyre gjatë përhapjes së valës. Gjatësi vale quhet largësia ndërmjet dy pikave më të afërta që ndodhen në të njëjtën gjendje lëkundëse, për shembull nga kreshta në kresht. Njësia mase është metër. Perioda është koha e një lëkundje të plotë të grincave të mjedisit gjatë përhapjes së valës. Frekuenca është numri i lëkundjeve që kryen një pikë mjedisit në njësinë e kohës. Atëherë, le të shohim grafikun e valës. Çfarë tregon grafiku i valës? Grafiku i valës ose, themi ndryshe, një fotografim i valës, na paraqet varësinë e zhvendosjes së pikave të mjedisit, pra zhvendosja e pikave të mjedisit në lidhje me largësinë e tyre nga burimi i lëkundjeve. Në të ne mund të identifikojmë gjatësinë e valës, amplitudën e valës. Atëherë, ekuacioni valës është gjithashtu është i rëndësishëm, sepse ekuacioni valës lidh shpejtësinë e valës me gjatësinë e valës, frekuencën apo gjatësinë e valës dhe periodën. Duke patur parasysh që shpejtësia e valës është në përpjestim të drejtë ose është prodhimi i gjatësisë së valës me frekuencën. Grafiku i lëkundjes. Çfarë na tregon grafiku i lëkundjes? Nga grafiku i lëkundjes ne marrim të dhëna për lëkundjen e grincave të mjedisit në funksion të kohës, për zhvendosjen e grincave që lëkunden në funksion të kohës. Pra, është varësia e zhvendosjes, ka koha për çdo grinc të mjedisit që lëkunden. Tani le të shohim disa shembuj, disa ushtrime. Shohim rastin e ushtrimit të parë. Kemi këtu një fotografim që kemi bërë për hapje së ose valës një qast kohë. Për valën që kemi të reguar në figurë, duhet identifikoj cila ose cilat pika janë në gjendje lëkundëse maksimale, cila ose cilat pika janë në gjendje ekuilibri, midis cilave pika kemi një gjatësi vale. Le ta shohim me kujdes. Atëherë, cila ose cilat pika janë në gjendje lëkundëse maksimale. Ne shohim që gjendje lëkundëse maksimale ose amplitud e ka vetëm pika C. Pra themi që ajo është në gjendje lëkundëse maksimale. Nga ana tjetër, cilat pika janë në gjendje ekuilibri. Shohim kemi pikën D, kemi gjithashtu dhe pikën E këtu. Ato janë të dyja së bashku në gjendje ekuilibri. Janë dy pika të një pasnjëshme në gjendje ekuilibri. Midis cilave pika kemi një gjatësi vale, duhet identifikojmë pikat që kanë të njëjtën gjendje lëkundëse. Nëse e shikojmë grafikun me kujdes, pikat që kanë të njëjtën gjendje lëkundëse në grafik janë pika O dhe pika E, pika A dhe pika B. Kjo do të thotë që largësia AB është një gjatësi vale, por edhe largësia OE është gjithashtu një gjatësi vale. Shohim ushtrimin e dytë. Figura paraqet gjurmën e krijuar në ekran në sajt të oshiloskopit, në ekranin e oshiloskopit, nga vala zanore që ai ka detektuar ose ka kapur oshiloskopi, në sajt të kapjes që i bën një mikrofon. Shkallëzimi horizontal është 1 milisekond për ndarje. Atëherë, duhet të përcaktojmë frekuencën e valve zanore. Pra, sa është frekuenca valve zanore? Kjo do thotë që, sipas drejtimit horizontal, ne në fakt matim kohën në sekonda dhe na duhet që të arsyetojmë këtu për periodën, sa është vlera e periodës. Atëherë ne themi, perioda është koha e një lëkundje të plotë. Dhe nëse kjo paraqitje na tregon një grafik lëkundje të një grimce të mjedisit, atëherë midis dy gjendjeve të ekuilibrit të saj, jo të një pasnjëshme, ne kemi të bëjmë me një period. Dhe ne shikojmë këtu që midis dy gjendje ekuilibri, jo të një pasnjëshme, ose që vinë themi gjendja e parë dhe gjendja e tretë ekuilibrit, shohim aty se kemi tre ndarje. Dhe duke ditur që për një ndarje ne e kemi shkallën me 1 milisekond, kjo do thotë që perioda është e barabartë me 3 milisekonda. Do të thotë 3 herë 10 fuqi minus 3 sekonda.
Atëherë, duke ditur lidhjen e frekuencës. Frekuenca është e anasjellta e periodës, pra 1 për mbi period, 1 për mbi 3 her 10 fuqi minus 3, gjejmë afërsisht 333 Hz është frekuenca e kësaj vale, për të cilën e kishim grafikun e lëkundjes së një grimce të mjedisit në funksion të kohës. Shohim ushtrimin tjetër. Figura paraqet pamjen e një vale mbi sipërfaqen e ujit në një çast të kohës. Shpejtësia e valës është 2 metër, centimetër për sekond. Duhet të llogarisim nga pamja që kemi ne e valës, llogarisim amplitudën, gjatësinë e valës dhe periodës. Pikërisht kjo pamje në të cilën ne kemi të treguar horizontalisht largësi dhe vertikalisht gjithashtu në metër, na tregon se kemi të bëjmë me një paraqitje të valës ose një grafik të valës. Të dhënat që nxjerrim ne nga kjo paraqitje që kemi bërë. Atëherë, po shënojmë me x largësinë e matur 18 cm. Nga ana tjetër, lartësinë e një kreshte nga fundi i enës, po e shënojmë me h të madhe 11 cm. Dhe themi lartësia e një grope në lidhje me fundin e enës është e barabart me 9 cm. Pra kemi shkruar të dhënat. Atëherë çfarë duhet të gjejmë? Duhet të gjejmë amplitudën, gjatësinë e valës dhe periodën. Si do ta gjejmë ne amplitudën? Duke përdorur, thamë ne, lartësinë e kreshtës, lartësinë e gropës, duke bërë ndryshesën e tyre dhe duke pjestuar për 2, sepse disniveli midis tyre pjestuar për 2, do të na japi amplitudën. Atëherë, nga veprimet, 11 cm minus 9 cm pjestuar për 2, kemi 1 cm amplitudën e lëkundjeve. Për të përllogaritur se sa e kemi gjatësinë e valës, do t'i referohemi largësisë që kemi këtu të matur, do të gjejmë kjo largësi sa gjatësi vale përmban ajo. Ne e dim që largësia midis çdo dy kreshtave të një pasnjëshme është e barabartë me një gjatësi vale. Kështu që ne duhet të numërojmë çiftet e kreshtave të një pasnjëshme. Nëse shikojmë me kujdes, kemi, kjo është kreshta 0, 1, 2, 3, 4 kreshta, pra 4 gjatësi vale dhe një gjysëm që do të thotë ne kemi të vendosur këtu 4.5 gjatësi vale. Pra x është 4.5 lambda gjatësi vale. Prandaj, prej këndej, lambda dele barabart me x përmbi 4.5, 18 cm mbi 4.5 ose 4 cm. Atëherë, duke ditur ekuacionin e valës, ne dim që shpejtësia e valës është barabart me gjatësinë e valës përmbi periodën. Ne do të gjejmë periodën që është barabart me lambda përmbi shpejtësinë e valës. Dhe duke pjestuar 4 cm për 2 cm në sekund, ne gjejmë të barabart me 2 sekonda periodën e valës në këtë rast. Le të shohim tani ushtrimin tjetër në vazhdim, ushtrimin 4. Grafiku tregon se si ndryshon zhvendosja e valës në lidhje me kohën. Zhvendosja e grimcave të mjedisit e gjatë përhapjes së valës në lidhje me kohën. Duhet ta përdorim këtë për të gjetur periodën e valës dhe të llogarisim frekuencën e saj. Atëherë, shikojmë çfarë kemi të treguar ne në këtë grafik. Ky është një grafik lëkundjesh, sepse ne kemi treguar zhvendosjen në funksion të kohës, pra zhvendosjen e një pike të mjedisit në funksion të kohës. Kështu që mjafton që këtu të identifikojmë ne se sa lëkundje të plota ka kryer, numrin e lëkundjeve të plota dhe për sa kohë ka kryer ato në mënyrë që ne të gjejmë se sa është perioda. Ne shohim që koha e plotë e lëkundjeve është 100 milisekonda dhe për këto 100 milisekonda janë kryer 2 lëkundje të plota. Çka do thotë që perioda është e barabartë me 50 milisekonda ose themi ndryshe që është 0.05 sekonda. Atëherë, nga lidhje që ka frekuenca me periodën, frekuenca është e barabartë me 1 përmbi periodën, duke kryer veprimet, ne gjejmë që frekuenca është e barabartë me 20 Hz. Pra sot ne punuam disa ushtrime në lidhje me grafikun e valës, që shpreh varësinë midis zhvendosjes dhe largësisë së pikave të mjedisit nga burimi i valës, ndërkohë që përdorëm edhe grafikun e lëkundjes, duke matur periodën e lëkundjes dhe duke shprehur gjithashtu frekuencën e valës, e cila është e anasjellta e periodës së valës. Faleminderit, miru pafshim.